Situata në veri ka potencial të përshkallëzohet, ka deklaruar udhëheci i Partisë së Serve të Kosovës Aleksandar Jablanović. Gjersa pak ditë kanë mbetur deri në zgjedhjet e jashtëzakonshme që do të mbahen në komunat veriore, Mitrovice Veriut, Lebosavić, Zubin Patoke, Zveçan, ende ka pikpyetje rreth mbajtjes apo shtyrjes së tyre. Rreth zgjedhjeve dhe situatës së veri kishte folur udhëheci i Partisë së Serve të Kosovës, i cili tha se incidentet e shënuar si djegje e veturave, prona e të tilla, sipas tij do të ndikojnë në mosdaljen e qytetarëve në zgjedhje për shkak të frikës. Jablanović ka kritika edhe për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, përmend çështjen e qendrave të votimit, të cilat vetëm sot u bën të ditura.